Mirë se vini në kursin para përgatitor për maturën shtetërore në gjuhën angleze. Në këtë sesion do të përqendrohemi te conditionals, conditional sentence types and their usage. Ky material është përgatitur nga Albanian Education. Pra, në këtë sesion do të përqendrohemi tek fjalitë kushtore, llojet e fjalive dhe përdorimi i tyre. Çfarë janë conditionals apo çfarë janë kushtoret? Conditional tenses are used to speculate about what could happen, what might have happened, and what we wish would happen. Pra, kohët kushtore, pra fjalitë me kohë kushtore, përdoren për të spekuluar, pra për të supozuar çfarë mund të ndodhë, çfarë mund të kishte ndodhur dhe çfarë do dëshironim ne të ndodhte. In English, most sentences using the conditional contain the word if. Pra, në anglisht, shumica e fjalive të cilat përdorin kushtoren përmbajnë fjalën if, pra nëse. Many conditional forms in English are used in sentences that include verbs in one of the past tenses. Pra, shumë forma kushtore në anglisht përdoren në fjali të cilat përfshin folje në një nga kohët e kaluara, në kohët e kryera. This usage is referred to as the unreal past because we use a past tense but we are not actually referring to something that happened in the past. Pra, ky përdorim i referohet si e kaluara jo reale, sepse ne përdorim kohën e kaluar, por nuk po flasim, pra nuk po i referohemi në të vërtetë diçkaje që ka ndodhur në të kaluarën. There are 5 main ways of constructing conditional sentences in English. Ka 5 mënyra kryesore për të ndërtuar fjali kushtore në anglisht. In all cases, these sentences are made up of an if clause and a main clause. Pra, në të gjithë rastet, këto fjali përbohen nga një pjesë e nënrenditur if, që përmban nëse, dhe një fjali kryesore. In many negative conditional sentences, there is an equivalent sentence construction using unless instead of if. Në shumë raste të përdorimit negativ të kushtores, ka një ekuivalent, pra një fjali ekuivalente, e cila përdor unless në vend të if, pra vetëm në rast se në vend të nëse. Le të shikojmë më qartë 5 llojet e fjalive kushtore. Pra, conditional sentences type. Kemi zero conditional, type 1 conditional, type 2 conditional, type 3 conditional, and mixed type. Pra, kemi kushtoren 0, tipi 1, 2, 3 dhe kushtoren e përzier. Zero conditional, pra kushtoria 0, në përdorimin e saj, in its usage, refers to, pra i referohet general truths, pra të vërtetave të përgjithshme, apo të gjithkohshme. If clause verb tenses, pra fjalia nënrenditur me pjesën if, është në kohën e tashme të thjeshtë, pra simple present. Main clause verb tense, ndërsa koha e foljes në fjalin kryesore është po ashtu simple present. Pra në zero conditional, në të cilën ne flasim për general truths, të dyja fjalit e nënrenditura dhe kryesorja janë në kohën e tashme të thjeshtë. Type 1, pra tipi 1 i kushtores. A possible condition and its probable result. Pra, përdorimi i saj gjendet dhe i referohet një kushti të mundshëm dhe rezultati i këtij kushti, pra nëse ky kusht plotësohet. Fjalia e nënrenditur if e ka kohën e foljes në kohën e tashme të thjeshtë, ndërsa fjalia kryesore e ka kohën e foljes në kohën e ardhme të thjeshtë. Type 2, pra tipi 2 i kushtores. A hypothetical condition and its probable result, pra një kusht hipotetik dhe rezultati i mundshëm nëse ky kusht hipotetik plotësohet. Koha e foljes në fjalinë e nënrenditur if është koha e kryer e thjeshtë, ndërsa koha e fjalisë kryesore është koha e tashme apo koha e tashme e vazhduar. Tipi 3, type 3 conditional. Përdorimi
Rireferohet an unusual past condition and its probable result in the past. Pra, një kusht I pazakontë në të kaluarën dhe rezultati I saj apo I këtij kushti në të kaluarën po ashtu. Dhe fjalia e nënrenditur në këtë rast është past perfect, pra folja në fjalinë e nënrenditur është në past perfect, ndërsa folja në fjalinë kryesore është në perfect conditional. Mixed type, an unreal past condition and its probable result in the present. Pra, një kusht në të kaluarën dhe rezultati I mundshëm në të tashmen. Që do të thotë që folja në fjalinë e nënrenditur është në past perfect, pra në kohën e kryer, dhe folja në fjalinë kryesore është në present conditional. Le të shikojmë më të zgjeruara përdorimet dhe format që marrin fjalit dhe foljet në secilën nga llojet apo tipet e kushtoreve. Let's start with zero conditional. The zero conditional is used for when the time being referred to is now or always and the situation is real and possible. Pra, kushtoria zero përdoret për rastet kur koha të cilës I referohemi është tani apo gjithnjë dhe situata është e vërtetë dhe e mundur. The zero conditional is often used to refer to general truths. Pra, siç e tham dhe më lart, kushtoria zero përdoret në përgjithësi për t'u referuar të vërtetave të përgjithshme apo të gjithkohshme. The tense in both parts of the sentence is the simple present. Të dyja në kohët e foljeve në të dy fjalit është në kohën e tashme të thjeshtë. In zero conditional sentences, the word if can usually be replaced by the word when without changing the meaning. Pra, në fjalit kushtore të tipit zero, fjala if zakonisht mund të zëvendësohet edhe nga fjala when, pra kur, pa ndryshuar kuptimin e fjalisë. The zero conditional form, pra forma e fjalive në tipin e fjalisë kushtore zero. Kemi if clause dhe main clause, pra pjesa e nënrenditur, fjalia e nënrenditur me if dhe fjalia kryesore. Dhe kemi if plus simple present, pra if plus folje në kohën e tashme të thjeshtë dhe folja tjetër në fjalinë kryesore në kohën e tashme të thjeshtë po ashtu. If this thing happens, that thing happens. Pra, nëse plotësohet ky rezultat do të ndodhë, pra do të jetë. If you heat ice, it melts. Pra, nëse nxeni akullin, ai shkrihet. If it rains, the grass gets wet. Siç e vëmë re edhe në këto fjali, kemi të bëjmë me të vërteta apo me kushtet e cilat janë të zakonshme dhe të gjithkohshme. Pra gjithnjë ndodh, janë të vërteta të përgjithshme. Le ta shohim me shembuj. If you heat ice, it melts. Ice melts if you heat it. Pra kemi të njëjtën fjali, por fjalia nënrenditur në këtë rast është e para, ndërsa në rastin e dytë, fjalia nënrenditur është e dyta. When you heat ice, it melts. Në këtë rast kemi përdorur dhe ndaj foljen e kohës when për të treguar që kushtoria zero, tipit zero, mund të përdoret dhe when në vend të if. Ice melts when you heat it. Pra kemi dhe ndryshimin e fjalive në të dy rastet. If it rains, the grass gets wet. The grass gets wet if it rains. Po ashtu vini re dhe kohët e foljeve në të dy fjalit. Gets, rains. Heat, melts. When it rains, the grass gets wet. Pra, kemi përsëri
Zëvendësimin e if me when. The grass gets wet when it rains. Function, pra funksioni I kushtore zero. The zero conditional is used to make statements about the real world and often refers to general truths such as scientific facts. In these sentences, the time is now or always and the situation is real and possible. Pra, e kemi përmendur dy herë deri tani që kushtoria zero e tipit zero përdoret në fjali të cilat në deklarata apo fjali të cilat flasin për botën e vërtetë dhe zakonisht I referohen të vërtetave të përgjithshme si fakte shkencore. Në këto fjali koha është tani dhe gjithnjë, pra I referohemi kohës për tani apo kohës që është e gjithnjë e vërtet dhe situata është e vërtet apo e mundur. Vazhdojmë të shikojmë me shembuj. If you freeze water, it becomes solid. Plants die if they don't get enough water. If my husband has a cold, I usually catch it. If public transport is efficient, people stop using their cars. If you mix red and blue, you get purple. The zero conditional is also often used to give instructions using the imperative in the main clause. Ndonjëherë, kushtoria zero përdoret edhe për të dhënë udhëzime. Dhe në këtë rast përdorin mënyrën urdhërore në fjalinë kryesore. Ta shohim me shembuj. If Bill phones, tell him to meet me at the cinema. Ask Pete if you are not sure what to do. If you want to come, call me before 5. Meet me here if we get separated. Type 1 conditional. Pra, kushtoria e tipit 1. The type 1 conditional is used to refer to the present or future where the situation is real. Pra, kushtoria e tipit 0 përdoret për të referuar të tashmes apo të ardhmes në rastet kur situata është e vërtetë. The type 1 conditional refers to a possible condition and its probable result. Pra, kushtoria 1 e tipit 1 I referohet kushteve të mundshme dhe rezultateve të mundshme që vijnë nga plotësimi I këtyre kushteve. In these sentences, the if clause is in the simple present and the main clause is in the simple future. Pra, në këto fjali, fjalia e nënërnditur me if e ka folje në kohën e tashme dhe fjalia kryesore e ka folje në kohën e ardhme të thjeshtë. Type 1 conditional form, pra forma e tipit 1, tipit 1 të kushtores. In a type 1 conditional sentence, the tense in the if clause is the simple present and the tense in the main clause is the simple future. Pra, e ripërmendim dhe një herë, në kushtoren e tipit 1, koha e foljes në fjalinë e nënërnditur me if është në kohën e tashme të thjeshtë dhe koha e foljes në fjalinë kryesore është në kohën e ardhme të thjeshtë. If clause, main clause. If plus simple present, the main clause simple future. If this thing happens, that thing will happen. If you don't hurry, you will miss the train. If it rains today, you will get wet. As in all conditional sentences, the order of the clauses is not fixed. You may have to rearrange the pronouns and adjust punctuation when you change the order of the clauses, but the meaning is identical. Në të gjithë llojet e fjalive kushtore, rendi I fjalive nuk është I fiksuar, pra nuk ka një rregull të fiksuar. Pra mund të vini fjalinë e nënërnditur të parën dhe fjalinë kryesore të dytën, apo mund të vini fjalinë kryesore të parën dhe fjalinë e nënërnditur të dytën. Duhet të jeni të kujdesshëm që të rregulloni fiksimin, pra shenjat e fiksimit, apo dhe për emrat, por kuptimi është identik. Le ta shohim me shembuj. If it rains, you'll get wet. You will get wet if it rains. Pra siç e shikoni, nëse fjalia nënërnditur është e para, menjëherë pasaj vjen një
presje. Nëse fjalia kryesore është e para, atëherë nuk ka presje. If Sally is late again, I will be mad. I'll be mad if Sally is late again. If you don't hurry, you'll miss the bus. You'll miss the bus if you don't hurry. Pra, si që shikoni, në këtë rast nuk e kemi presjen, është gabimi ynë. Në rastet e tjera është nëse fjalia në nënditur e para vjet presje dhe pastaj fjalia kryesore. Nëse fjalia kryesore është e para, atëherë nuk kemi presje. Function, pra funksioni I kushtores së tipit 1. The type 1 conditional refers to a possible condition and its probable result. Pra si që tham, kushtoria e tipit 1 I referohet një kushti të mundshëm dhe rezultateve të mundshme që vijnë nga plotësimi I këtij kushti. These sentences are based on facts and they are used to make statements about the real world and about particular situations. Pra, këto fjali bazohen në fakte dhe përdoren për të bërë deklarata rreth botës së vërtetë dhe situatave të veçanta. We often use such sentences to give warnings. Shpesh I përdorim këto fjali edhe për të dhënë për të paralajmëruar për diçka. In type 1 conditional sentences, the time is the present or future and the situation is real. Pra, në kushtoret e tipit 1, koha është e tashmja apo e ardhmja dhe situata është e vërtetë. Ta shohim shembuj. If I have time, I'll finish that letter. What will you do if you miss the plane? Nobody will notice if you make a mistake. If you drop that glass, it will break. If you don't drop the gun, I'll shoot. If you don't leave, I'll call the police. In type 1 conditional sentences, you can also use modals in the main clause instead of the future tense to express the degree of certainty, permission, or recommendation about the outcome. Është e rëndësishme që në kushtoret e tipit 1, po ashtu mund të përdorni foljet modale në fjalinë kryesore në vend të kohës së ardhme. Në mënyrë të tillë që të shprehni si duhet shkallën e sigurisë, lejes apo rekomandimit rreth rezultatit që vjen në rast se plotësohet kushti që tham në fillim në fjalinë e nënditur. Le ta shohim me shembuj. If you drop that glass, it might break. It might break. Not it will break, but it might break. Pra kemi foljen modale might. I may finish that letter if I have time. I may finish. Sepse nuk jemi të sigurt, pra situata. Rezultati është I mundshëm, nuk është I sigurt. Dhe në këtë rast, rezultati është I mundshëm dhe nuk është I sigurt. If he calls, you should go. If you buy my school supplies for me, I'll be able to go to the park. Në këtë rast kemi I'll be able to go to the park. Type 2 conditional. Pra, kushtoret e tipit 2. The type 2 conditional is used to refer to a time that is now or any time and a situation that is unreal. Pra, kushtoria e tipit 2 përdoret për të referuar një kohë e cila është tani apo çdo kohë dhe situata nuk është reale, pra nuk mund të jetë e pavërtetë. These sentences are not based on fact, pra këto fjali nuk bazohen në fakte. The type 2 conditional is used to refer to a hypothetical condition and its probable result. Pra, kushtoria e tipit 2 përdoret për të referuar një kusht hipotetik dhe rezultati të mundshëm që vjen nga plotësimi I këtij kushti hipotetik. In type 2 conditional sentences, the if clause uses the simple past. Pra, edhe në këtë rast, fjalia në nënditur if, kushtore, përdor folje në kohën e kryer të thjeshtë. And the main clause uses the present conditional. Dhe fjalia kryesore përdor kohën e tashme. If clause, main clause. If plus simple past, pra
if me kohën e kryer të thjesht, main clause, present conditional or present continuous conditional. Pra, if this thing happened, that thing would happen. But I'm not sure that this thing will happen. Or that thing would be happening. Pra, kemi vënë re që themi gjithnjë present conditional apo present conditional, continuous conditional. Present conditional krijohet me përdorimin e would dhe foljen kryesore në kohën e tashme. Ose would me foljen kryesore në kohën e tashme të vazhduar, pra në formën e saj ing. If you went, shikoni përdorimin e foljes në tipin 2 të kushtores, went, pra if you went to bed earlier, you would not be so tired. You would not be. If it rained, you'd get wet. Pra present conditional do të thot kjo folje. Pra would plus foljen kryesore në kohën e tashme të thjesht. If I spoke Italian, I would be working in Italy. Would be working. Type 2 conditional form. In a type 2 conditional sentence, the tense in the if clause is a simple past and the tense in the main clause is a present conditional or the present continuous conditional. Pra, edhe një herë, forma e kushtores së dytë është në tipin e kushtores së dytë, fjalisë kushtore të dytë, koha në fjalin e nënrenditur kushtore me if është në kohën e kryer të thjesht dhe koha e foljes në fjalin kryesore është në present condition në kushtoren e tashme, që formohet siç tha me would plus foljen kryesore në kohën e tashme, or the present continuous conditional, që krijohet nga would plus be plus foljen kryesore në kohën e tashme të vazhduar, pra me formën e saj ing. If clause, main clause, pra kushti dhe rezultati. If plus simple past, main clause, present conditional or present continuous conditional. If this thing happened, that thing would happen. As in all conditional sentences, the order of the clause is not fixed. You may have to rearrange the pronouns and adjust punctuation when you change the order of the clauses, but the meaning is identical. Pra, si në gjithë fjalit kushtore, rendi I fjalive nuk është I fiksuar, pra nuk ka një rregull të fiksuar. Mund t'ju duhet të rishikoni për emrat apo të rregulloni piksimin, pra shenjat e piksimit, kur ndryshoni rendin e fjalive. Por kuptimi është identik. Le ta shohim me shembuj. If it rained, you'd get wet. Pra, if it rained, në kohën e kryer të thjesht, you'd get wet është në present conditional, pra would plus get. You'd get wet if it rained. Pra, you'd get wet if it rained, pra kemi të njëjtën fjali të shprehur ndryshe. Siç e shikojmë, si gjithnjë, nëse fjalia nënrenditur me pjesën if është e para, pas saj vendoset një presje. Në rastin tjetër nuk vendoset presja. If you went to bed earlier, you wouldn't be so tired. Përsëri këtu kemi një gabim, nuk kemi vënë presjen. You wouldn't be so tired if you went to bed earlier. If she fell, she would hurt herself. She would hurt herself if she fell. Vazhdoj me shembuj. Function. Pra funksionit e kushtores së tipit 2. The type 2 conditional refers to an unlikely or hypothetical condition and its probable result. Pra, si që kemi thënë dhe më parë, kushtoria e tipit 2 I referohet një kushti hipotetik apo që është shumë e rrallë të ndodhë dhe rezultatet e mundshme që ndodhin nga plotësimi I këtij kushti. These sentences are not based on the actual situation. Pra, këto fjali
nuk bazohen në situatën aktuale apo të tashmen. In type 2 conditional sentences, the time is now or any time and the situation is hypothetical. Pra, në tipin 2 të kushtore, të fjalive kushtore, koha është tani apo në çdo kohë dhe situata është hipotetike, pra jo e vërtet, por e supozuar, e menduar. Shembuj. If the weather wasn't so bad, we would go to the park. But the weather is bad, so we can't go. Pra, nëse koha nuk do t'ishte kaq e keqe, ne do të shkonim në park. Pra, situata është hipotetike. Sepse situata e vërtetë është që koha është e keqe dhe ne nuk mund të dalim. If I was the Queen of England, I would give everyone a chicken, but I'm not the queen. If you really loved me, you would buy me a diamond ring. If I knew where she lived, I would go and see her. So I don't know where she lives, so I cannot go. So the situation is hypothetical. If this condition was fulfilled, this other result would be real. But in this case, no. It is correct and very common to say if I were instead of if I was. Pra, është e saktë dhe shumë e zakonshme të themi nëse if I were në vend të if I was. Pra, nëse ne edhe pse flasim për veten e parë, përdorim foljen to be në veten e tretë dhe jo në veten e parë. Ta shikojmë me shembuj. If I were taller, I would buy this dress. If I were 20, I would travel the world. If I were you, I would give up smoking. If I were a plant, I would love the rain. So we don't have if I was, but if I were. Dhe kjo ndodh vetëm në me foljen to be. If I were a boy, nëse ju kujtohet kënga e famshme e Pink. In type 2, vazhdojmë mësimin. In type 2 conditional sentences, you can also use modals in the main clause instead of would to express the degree of certainty, permission, or recommendation about the outcome. Si në tipin 1 të kushtores, mund të përdorim po ashtu foljet modale në fjalin kryesore në vend të would për të shprehur shkallën e sigurisë, lejes apo të rekomandimit rreth rezultatit që po flasim, që vjen nga plotësimi i kushtit në fjalin e varur. We might buy a larger house if we had more money. Pra nuk kemi we would buy, but we might. He could go to the concert if you gave him your ticket. Could, dhe not would. If he called me, I couldn't hear. Could not, could, dhe jo would not. Type 2 conditional, the present conditional tense. Pra, si që tham, tipi 2 i kushtores përdoret edhe me kushtoren e tashme, po dhe me kushtoren me folje në kohën e vazhduar. Në këtë rast po flasim për kushtoren e tashme. The present condition of any verb is composed of two elements. Pra, kushtoria e tashme e çdo folje përbëhet nga dy elemente. Pra, ne e përmendëm dhe më lart, po vazhdojmë ta themi edhe këtu. Would plus the infinitive of the main verb without to. Pra, would plus rënien e foljes kryesore pa përdorur to. He would go dhe jo he would to go. They would stay. Pra, he would go, they would stay. Kjo quhet present conditional. Sepse kemi foljen ndihmëse would dhe foljen kryesore në kohën e tashme të thjeshtë. To go present conditional. Ta shikojmë formën që merr një folje në present conditional, një folje specifike siç është to go. Affirmative, pra pohore, I would go. Negative, I wouldn't go. Interrogative, pyetse, would I go? Interrogative negative, wouldn't I go? Pra, pyetse negative, wouldn't I go? Veta e dytë, you would go. You wouldn't go. Would you go? Wouldn't you go? Pra, si që shikojmë, folja ndihmëse na ndihmon për të krijuar forma të ndryshme të fjalive, pra, në pozitive, pra pohore, dëftore, negative, pyetse dhe pyetse negative. He would go.
He wouldn't go. Would he go? Wouldn't he go? She would go. She wouldn't go. Would she go? Wouldn't she go? We would go. We wouldn't go. Would we go? Wouldn't we go? They would go. They wouldn't go. Would they go? Wouldn't they go? Type 2 conditional, present continuous conditional. Pra, si që thamë, formohet me dy forma, edhe me foljen kryesore në kohën e tashme thjesht, pra rënjën e kohës rënjën e foljes foljes kryesore në kohën e tashme, apo rënjën apo foljen kryesore në kohën e tashme të vazhduar. Forma. In type 2 conditional sentences, the continuous form of the present conditional may be used. Pra, në tipin 2 të fjalive kushtore, forma e vazhduar, pra me ing e kushtores së tashme, mund të përdoret. Ta shohim. Pra, if clause condition, pra kushti me enclosed result. If plus simple past, pra if plus koha e kryer e thjesht, dhe present continuous conditional, pra koha kushtore e tashme. Ne nuk kemi këto forma fix në shqip dhe prandaj shpesh do duket sikur flasim për diçka që nuk përputhet, por në fakt kjo është një formë që ne nuk e kemi. If this thing happened, that thing would be happening. This form is common in type 2 conditional sentences. It expresses an unfinished or continuing action or situation which is the probable result of an unreal condition. Pra, kjo form është e zakonshme në kushtoret e tipit 2, ajo shpreh një situatë të papërfunduar apo që është në vazhdim, e cila do të jetë rezultati i një kushti jo real apo hipotetik. Ta shohim me shembuj. I would be working in Italy if I spoke Italian. But I don't speak Italian, so I'm not working in Italy. But I would be working. She wouldn't be living with Jack if she lived with her parents. But she's living with Jack and not with her parents. You wouldn't be smiling if you knew the truth. But you are smiling because you don't know the truth. The present continuous conditional tense. Pra si formohet kushtoria e vazhduar e një folje. The present continuous conditional tense of any verb is composed of 3 elements. Pra, kushtoria e vazhduar, e kohës së tashme të vazhduar të çdo folje formohet, pra përbëhet nga këto 3 element, më falni. Would, pra folja ndihmëse would, plus folja ndihmëse be, plus the present participle. Pra, folja ndihmëse would plus be, plus në fakt foljen në formën e saj ing. The present participle is formed by taking the base form of the verb and adding the ing ending. Pra, si që tham, present participle formohet duke marrë formën bazë të foljes dhe duke i shtuar ing. Ta shikojmë. Subject, pra kryefjala emri për emri, plus would, plus be, plus present participle. He would be staying, they would be going. To live, present continuous conditional. Ta shikojmë të zbatuar në një nga foljet. Folja to live, folja e rregullt. Affirmative, negative, interrogative, interrogative, negative. Pra, pohorja, fjalia pohore, fjalia negative, pyetse dhe pyetse negative. Apo mohore. I would be living. I wouldn't be living. Would I be living? Wouldn't I be living? You would be living. You wouldn't be living. Would you be living? Wouldn't you be living? He would be living. He wouldn't be living. Would he be living? Wouldn't he be living? She would be living. She wouldn't be living. Would she be living? Wouldn't she be living? He would be living. We wouldn't be living. Would we be living? Wouldn't we be living? They would be living. They wouldn't be living. Would they be living? Wouldn't they be living?
Type 3 Conditional. Kushtoria e tipi 3. The Type 3 Conditional is used to refer to a time that is in the past and a situation that is contrary to reality. Pra, kushtoria e tipit 3 përdoret për të referuar një kohë e cila është në të kaluarën dhe një situate e cila është e kundërta e realitetit. The facts they are based on are the opposite of what is expressed. Pra, faktet në të cilat ato bazohen janë e kundërta e asaj që shprehet. The type 3 conditional is used to refer to an unreal past condition and its probable past result. Pra, fjalia kushtore e tipit 3 përdoret për të referuar një kushti në të kaluar, një kusht në të kaluarën dhe rezultatin e tij të mundshëm po në të kaluarën. In type 3 conditional sentences, the if clause uses the past perfect and the main clause uses the perfect conditional. Pra, në kushtoret e tipit 3, fjalia e varur if përdor past perfect, pra kohën e kryer të thjesht, kohën e kryer, më falni, and the main clause, pra fjalia kryesore, përdor perfect conditional, të cilën do ta shikojmë si formohet. If clause, main clause. If plus past perfect. Main clause is perfect conditional or perfect continuous conditional. If this thing had happened, that thing would have happened. But neither of those things really happened, or that thing would have been happening. If I had studied harder, you would have passed the exam. If it had rained, you would have gotten wet. If I had accepted that promotion, I would have been working in Milan. In type 3 conditional sentences, the tense in the if clause is in the past perfect, and the tense in the main clause is the perfect conditional or the perfect continuous conditional. Pra, në fjalit e llojit 3 kushtores, koha në fjalinë e ndërvarur me if është në past perfect, pra had spoken, etc., etc. And the tense in the main clause is the perfect conditional, pra apo perfect continuous conditional. Pra, koha e foljes në fjalinë kryesore është perfect conditional apo perfect continuous conditional. If clause condition, main clause result. If plus past perfect, perfect conditional or perfect continuous conditional. If this thing had happened, that thing would have happened. As in all conditional sentences, the order of the clauses is not fixed. You may have to rearrange the pronouns and adjust punctuation when you change the order of the clauses, but the meaning is identical. If it had rained, you would have gotten wet. You would have gotten wet if it had rained. You would have passed your exam if you had worked harder. If you had worked harder, you would have passed your exam. I would have believed you if you hadn't lied to me before. If you hadn't lied to me before, I would have believed you. Type 3 conditional function. Pra, funksioni I fjalisë kushtore të tipit 3. The type 3 conditional refers to an impossible condition in the past and its probable result in the past. Pra, kushtoria e tipit 3 I referohet një kushti të pamundur në të kaluarën dhe rezultati të mundshëm të këtij kushti në të kaluarën. These sentences are truly hypothetical and unreal because it is now too late for the condition or its result to exist. Pra, këto fjali janë hipotetike në të vërtetë dhe të pavërteta, apo jo reale, sepse tani është tashmë jemi në të tashmen kur po flasim, është shumë vonë që kushti të ndryshojë dhe rezultati të ekzistojë. There is always some implication or of regret with type 3 conditional sentences. Pra, gjithmonë nënkuptohet pak keqardhje në fjalit të cilat përdorin kushtoren e tipit 3. The reality is the opposite of or contrary to what the sentence expresses. Pra, në fakt realiteti është e kundërta apo jo e vërtet, apo është shumë e ndryshme nga ajo që fjalia shpreh. In type 3 conditional sentences, the time is the past and the situation is hypothetical. Pra, në kushtoren e tipit 3,
koha është e kaluara dhe situata është hipotetike. Shembuj: If I had worked harder, I would have passed the exam. But I didn't work hard and I didn't pass the exam. If I had known you were coming, I would have baked a cake. I would have been happy if you had called me on my birthday. In Type 3 conditional sentences, you can also use modals in the main clause instead of would to express the degree of certainty, permission, or recommendation about the outcome. Pra, si që tham, edhe në kushtoret e tipeve të tjera, të tipit 1, të tipit 2, në vend të would, ne mund të përdorim dhe foljet modale për të shprehur shkallën e sigurisë, lejes apo rekomandimit rreth një rezultati. Ta shohim me shembuj. If I had worked harder, I might have passed the exam. Pra, zëvendësohet would me might. You could have been on time if you had caught the bus. If he called you, you could go. If you bought my school supplies for me, I might be able to go to the park. Type 3 conditional contractions, pra, shkurtimet, both would and had can be contracted to D, which can be confusing if you are not confident with Type 3 conditional sentences. Remember two rules. Would never appears in the if clause. So, if D appears in the if clause, it must be abbreviating of had. Pra, mbani mend dy rregulla. Would never ndodhet në pjesën e nënrenditur me if, kështu që nëse shikoni d me apostrof, kjo nënkupton që kjo është shkurtimi I foljes had. Had never appears before have. So if D appears on a pronoun just before have, it must be abbreviating would. Pra, had asnjëherë nuk vjen përpara have. Kështu që nëse shikojmë një d me apostrof në një përemër përpara have, ajo patjetër duhet të jetë shkurtimi I foljes would. Ta shohim me shembuj. If I'd known you were in hospital, I'd have visited you. Pra, këtu kemi fjalinë e nënrenditur dhe d-ja nënkupton had. Këtu kemi fjalinë kryesore dhe d-ja nënkupton would. If I had known you were in hospital, I would have visited you. I'd have bought you a present if I'd known it was your birthday. I'd have brought you a present, pra kjo shkurtimi I d-s është në fjalinë kryesore dhe në këtë rast nënkupton që ka zëvendësuar foljen would. I'd known it was your birthday, pra kjo është në fjalinë e nënrenditur me if dhe në këtë rast d-ja nënkupton që ka shkurtuar foljen had. I would have bought you a present if I had known it was your birthday. If you'd given me your email, I'd have written to you. Në këtë rast kemi fjalinë e nënrenditur dhe d-ja nënkupton që ka shkurtuar foljen had. Dhe në fjalinë e dytë, fjalinë kryesore, d-ja zëvendëson would. If you had given me your email, I would have written to you. Pra, mbani mend këtë rregull, cila është më e qartë, nëse d-ja paraqitet në fjalinë e nënrenditur, ajo ka shkurtuar foljen had. Dhe pra bëhet përemri, apostrof dhe d. Dhe nëse d-ja e shkurtuar paraqitet në foljen kryesore, ajo ka zëvendësuar foljen ndihmëse would. Pra kemi përemër, apostrof dhe d, dhe është would, you'd, apo I'd, apo he'd. The perfect conditional tense. The perfect conditional of any verb is composed of three elements. Pra, perfect conditional, koha kushtore perfect, e çdo folje përbëhet nga këto tre element, nga këto element. Would plus have plus participle. Have followed by the past participle is used in other constructions as well. It's called the perfect infinitive. Pra, përdoret folja ndihmëse would plus folja ndihmëse have plus
folja, do më thënë forma e foljes kryesore në kohën e kryer, apo past participle. Have followed, pra have e ndjekur nga past participle e një folje, përdoret në ndërtime të tjera fjalisht dhe për këtë quhet dhe perfect infinitive. Pra dhe njëherë ta shohim ndërtimin subject, pra kryefjala, emër mbi emër, folje, emër për emër, më falni, plus would, plus have, plus past participle. He would have gone. They would have stayed. To go. Pra ta shikojmë një folje në formën e në të gjithë përdorimet në fjali në tipin 3 të kushtores. Fjalia dëftore, mohore, pyetse dhe pyetse mohore. I would have gone, I wouldn't have gone, would have I gone, wouldn't I have gone. You would have gone, you wouldn't have gone, would you have gone, wouldn't you have gone. He would have gone, he wouldn't have gone, would he have gone, wouldn't he have gone. She would have gone, she wouldn't have gone, would she have gone, wouldn't she have gone. We would have gone, we wouldn't have gone, would we have gone, wouldn't we have gone. They would have gone, they wouldn't have gone, would they have gone, wouldn't they have gone. In type 3 conditional sentences, the perfect form of the present conditional may be used. Pra, në kushtoren e tipit 3, forma perfekte e kushtores së tashme mund të përdoret. If plus past perfect, perfect continuous conditional. Pra, if this thing had happened, that thing would have been happening. Ta shikojmë funksionet. Të shikojmë funksionet e kushtores së tipit 3. The perfect continuous conditional can be used in type 3 conditional sentences. It refers to the unfulfilled result of the action in the if clause and expresses this result as an unfinished or continuous action. Pra, kushtoria kryer e vazhduar mund të përdoret në tipin 3 të kushtores, të fjalive kushtore. Ajo i referohet një rezultati të papërfunduar të veprimit në fjalin apo në fjalin me if, pra në fjalin kushtore, dhe shpreh këtë rezultat si një veprim të papërfunduar apo të vazhduar. Ta shohim me shembuj. If the weather had been better, I'd have been sitting in the garden when he arrived. If she hadn't got a job in London, she would have been working in Paris. If I had had a ball, I would have been playing football. If I had known it was dangerous, I wouldn't have been climbing that cliff. The perfect continuous conditional tense. The perfect continuous conditional tense of any verb is composed of 4 elements. Would, plus have, plus been, plus present participle. Pra, perfect continuous conditional, pra koha e kryer kushtore vazhduar, përdoret nga këto 4 element. Folja ndihmëse would, plus folja ndihmëse have, plus folja ndihmëse been, plus folja kryesore, present participle e foljes kryesore, e cila merr ing, pra forma ing e vazhduar e foljes kryesore. The present participle is formed by taking the base form of the verb, pra present participle formohet duke marrë formën kryesore të formën bazë të foljes dhe duke i shtuar ing. He would have been staying, pra i kemi të 4 elementet, would have been staying. Would have been going, they would have been going. To work, perfect continuous conditional. Ta shikojmë një folje në të gjithë përdorimet e saj në fjali, pra në fjali dëftore, negative, pomohore, pyetse apo
dhe pyetse negative. I would have been living. I wouldn't have been living. Would I have been living? Wouldn't I have been living? You would have been living. You wouldn't have been living. Would you have been living? Wouldn't you have been living? He would have been living. He wouldn't have been living. Would he have been living? Wouldn't he have been living? She would have been living. She wouldn't have been living. Would she have been living? Wouldn't she have been living? We would have been living. We wouldn't have been living. Would we have been living? Wouldn't we have been living? They would have been living. They wouldn't have been living. Would they have been living? Wouldn't they have been living? Mixed type conditional. Kushtoria e përzier. The mixed type conditional is used to refer to a time that is in the past and a situation that is ongoing into the present. Pra, kushtoria e përzier I referohet një kohë e cila është shpreh një situatë të kaluar dhe ka një rezultat, pra një efekt në të tashmen. The facts they are based on are the opposite of what is expressed. Pra faktet në të cilat bazohet fjalia janë e kundërta e asaj që shprehet. The mixed type conditional is used to refer to an unreal past condition and its probable result in the present. Pra, kushtoria e përzier përdoret për të referuar një kushti jo real në të kaluarën dhe rezultatit të mundshëm të tij në të tashmen. In mixed type conditional sentences, the if clause uses the past perfect and the main clause uses the present conditional. Pra, në kushtoret e përzierja, fjalia në nënditur if, pra kushtore, fjalia kushtore, përdor folje në kohën e të shkuar dhe, pra past perfect, dhe fjalia kryesore përdor present conditional, pra kushtoren e tashme, në kohën e saj të foljes. Ta shikojmë. If clause, main clause, if plus past perfect or simple past, pra mund të përdorim past perfect apo të kryerën e thjesht, present conditional or perfect conditional. If this thing had happened, that thing would happen. But this thing didn't happen, so that thing isn't happening. If I had worked harder at school, I would have a better job now. Pra, would have, që shikojmë, në fjalin kryesore kemi present conditional. If we had looked at the map, we wouldn't be lost. Pra, si shikojeni, had happened është forma në fjalin e varur, pra fjalin kushtore, had worked, had looked, weren't afraid, you would have picked it up. Pra dhe njëherë, if we had looked at the map, we wouldn't be lost. If you weren't afraid of spiders, you would have picked it up and put it outside. Mixed type conditional. It is possible for the two parts of a conditional sentence to refer to different times, and the resulting sentence is a mixed conditional sentence. There are two types of mixed conditional sentences. Pra, është e mundur që të dy pjesët e një fjalie kushtore t'i referohen kohëve të ndryshme dhe fjalia rezultuese është një kushtore e përzier. Ka dy lloje fjalish kushtore të përziera. Present result of a past condition. Pra, rezultat I tashëm nga një kusht I kaluar, forma. In this type of mixed conditional sentences, the tense in the if clause is the past perfect, and the tense in the main clause is the present conditional. Pra, në këtë lloj kushtorie të përzier, koha e foljes në fjalin e nënrenditur kushtore me if është past perfect, pra had worked, dhe koha e foljes në fjalin kryesore është present conditional që would live, që përdoret, pra që formohet, siç tham, me would dhe folje në kohën e tashme. As in all conditional sentences, the order of the clauses is not fixed. You may have to rearrange the pronouns and adjust the punctuation when you change the order of the clauses, but the meaning is identical. Pra si që kemi thënë, duhet kemi kujdes se
kur e përdorim fjalinë e ndërvarur në fjali, pra nëse ajo është fjalia e varur në nënditur është e para, pra fjalia kushtore është e para, atëherë mbaron fjalia kushtore dhe fillon fjalia kryesore, vendosim një presje. Në rastin tjetër nuk është e nevojshme, pra në të kundërtën, të anasjelltën. Ta shikojmë me shembuj. If I had worked harder at school, I would have a better job now. I would have a better job now if I had worked harder at school. If we had looked at the map, we wouldn't be lost. We would be lost if we had looked at the map. We wouldn't be lost if we had looked at the map. If you had caught that plane, you would have been dead now. You would be dead now if you had caught that plane. Function. This type of mixed conditional refers to an unreal past condition and its probable result in the present. These sentences express a situation which is contrary to reality both in the past and in the present. In these mixed conditional sentences, the time is the past and the if clause and in the present in the main clause. Pra, këto lloj kushtorësh të përziera referohen një kushtit të pazakont apo jo të vërtet në të kaluarën dhe rezultatin e mundshëm të tij në të tashmen. Këto fjali shpreh një situatë e cila është e kundërta e realitetit, si në të kaluarën ashtu edhe në të tashmen. Në këto fjali kushtore të përziera, koha është e kaluara, pra koha e referohet të kaluarës në fjalin me if, pra në kushtore, dhe rezultati, pra fjalia kryesore, I referohet të tashmes. Ta shohim me shembuj. If I had studied, I would have my driving license. I would be a millionaire now if I had taken that job. But I didn't take the job and I'm not a millionaire. Pra flasim për situatë hipotetike e cila ka rezulton në situatën aktuale dhe të tashmen. If you had spent all your money, you wouldn't buy this jacket, but you didn't spend all your money, and now you can buy this jacket. Pra, nëse kemi këtë fjali, nëse kushtet e kësaj fjalie do të plotësoheshin, do të kishim një rezultat të tillë. Por e vërteta është e kundërta. In these mixed conditional sentences, you can also use modals in the main clause instead of would to express the degree of certainty, permission, or recommendation about the outcome. Siç e kemi thënë dhe në kushtoret e kaluara, pra në llojet e ndryshme të fjalive kushtore të kaluarën, në vend të would shpesh mund të përdorim foljet modale për të shprehur shkallën e lejes, sigurisë apo rekomandimit rreth rezultatit. If you had crashed the car, you might be in trouble. I could be a millionaire now if I had invested in ABC plumbing. If I had learned to ski, I might be on the slopes right now. Past result of present or continuous condition form. In the second type of mixed conditional sentence, the tense in the if clause is the simple past, and the tense in the main clause is the perfect conditional. Pra, rezultatet të kaluara të një kushti të tashëm apo të vazhdueshëm. Në këtë tip të dytë të kushtores së përzier, koha në fjalin kushtore if është e kryera e thjeshtë dhe koha e foljes në fjalin kryesore është perfect conditional. Pra, if clause condition, main clause result. If plus simple past, perfect conditional. If this thing happened, that thing would have happened. As in all conditional sentences, the order of the clauses is not fixed. You may have to rearrange the pronouns and adjust the punctuation when you change the order of the clauses, but the meaning is identical. Ta shohim me shembuj. If I wasn't afraid of spiders, I would have picked it up. I would have picked it up if I wasn't afraid of spiders. If we didn't trust him, we would have sacked him months ago. We'd have sacked him months ago if we didn't trust him.
If I wasn't in the middle of another meeting, I would have been happy to help you. I would have been happy to help you if I wasn't in the middle of another meeting. Function, para funcione. These mixed conditional sentences refer to an unreal present situation and its probable but unreal past result. In these mixed conditional sentences, the time in the if clause is now or always, and the time in the main clause is before now. Pra, në këto lloj kushtore të përzjera, koha në fjalinë në renditur kushtore është tani apo gjithnjë, dhe koha e foljes në fjalinë kryesore është përpara së tashmes. For example, për shembull, if I wasn't afraid of spiders is contrary to present reality. I'm afraid of spiders. I would have picked it up is contrary to the past reality. I didn't pick it up. Të shohim shembuj të tjerë. If she wasn't afraid of flying, she wouldn't have traveled by boat. I'd have been able to translate the letter if my Italian was better. If I was a good cook, I'd have invited them to lunch. If the elephant wasn't in love with the mouse, she'd have trodden on him by now. Me kaq e mbyllim dhe shpjegimin e fjalive kushtore, që janë shumë të rëndësishme në anglisht dhe zakonisht janë pjesë e rëndësishme e testeve apo provimeve edhe të maturës, po dhe çdo lloj provimi tjetër, duke shpresuar që do të na ndiqni edhe në pjesët e tjera të cilat do testojnë njohuritë që keni marrë dhe përthithjen e njohurisë nga ana juaj në këtë sektor, pra në kushtore. Ju faleminderit.